Jemi në pjesën e tretë të emisionit dhe tani vëmendja do të shkojë tek kinematografia dhe në fakt tek prodhimet që bëhen në Shqipëri. Iniciativa është marrë nga disa njerëz të cilët janë aktualisht në Crown Team. Bëhet fjalë për filmin Neverland, që do të jetë me 24 shtator do të ketë premierën e tij. Unë menjëherë i prezantoj dhe pas pak do shohim dhe trailerin. Ja prisarën Vladimir Doda, skenaristi. Përshëndetje Vladimir. Si gjeta, skenarist dhe aktor. Je dhe aktor sepse je në film, patjetër. Po, kemi marrë shumë role, producesh shumë gjëra brenda, po I keni rënë shkurt. Vazhdojmë me një aktor tjetër që është Ervin Doda, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Kemi Ismet Zysin, përshëndetje. Mirë se erdhe, është nder dhe kënaqësi për ne t'ju kemi. Faleminderit. Dhe kemi edhe tjetrin aktorin tjetër Dionis Marku, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Do shohim trailerin tani, do shohim çfarë ndodh në film dhe do më shpjegosh patjetër edhe detajet më imtësi apo jo. Shohim trailerin. Isha duke kaluar një periudhë fëmijërie shumë të bukur. Ditët e mia zakonisht ishin ditët e një adoleshenti të asaj kohe. Nuk shikonin problemet politike të kohës. Si të lash. Ma mori mendja ndonjëherë që do ndodhte diçka e tillë. Një krisje totale, radikale në një fraksion sekondi. Gabimi ishte që u hapën këto depot e armëve. Do ishte për momentin, do ishte si ato filmat e Chuck Norrisit që shifnim ne dhe na tërhiqnim. Prindërit ishin paqë të terrorizuar sa ne, përveçse se mundoheshin ta mbanin pak veten. Ishte një kaos i vërtet, një le të themi anarki. Ky është traileri i filmit, ishte shumë muzika, ishte shumë e bukur, përzjedhja, nuk e di kush e ka bërë përzjedhjen, por fillimisht do të pyes pse ky emër Neverland, pse anglisht? Atëherë, emri është zgjedhur në vërtet nga regjizori, që du ta them sepse nuk është këtu, nuk e kemi do vi pasnesër, por që është Eraldika. Ne me Eraldin jemi shok, jemi rritur, kemi qëndruar në Itali bashkë, kemi qënë shok universiteti, pastaj unë kam mërë me profil drejt aktrimit, ndërsa i drejt regjisë. Praktikisht e emrin e ka zgjedhur Eraldi, njëndër dy kuptimet e emrit, pastaj ka shumë edhe arsyetje do t'i thoja dhe i vetë, është Neverland për shumë në rastin e Peter Panin, për shumë, është ai le të themi vendi ku fëmijët janë të blokuar dhe nuk rriten, nuk ju është koha nuk është është pezu dhe ju është le të themi mohuar rritja. Po. Në këtë rast pastaj Neverland është një batutë që ne kemi edhe një aktor tjetër që është babajnë vërtet në paskuintave, Beni, dhe është një batut që thot që ne themi shpesh në përfat kesh një Shqipëri, a thu do bëhet kur do bëhet këj vend, apo a bëhet apo s'bëhet kur këj vend. Vërtet, që ka një lidhje. Pas taj nuk po shpjegoj gjëra tjese, s'du të shpjegoj filin, po dhe më një ndër Po qëfar ndodhë në film dhe të nësuash? Jo, deri në fund, por e historin. Praktikisht, filmi merë shkas nga 97, nga shpërthimi i kaosit. Protagonistët janë Ervini dhe Dionisi, që edhe në film kanë bajtë emrat e tyre, sepse në është Duke, dhe më thënë se përveç dy personajëve që kanë jam e emrë ndryshe, Lexi, personajë im dhe personajë i Ismeti që e thirët me entitetin e plakut, le themi, sepse mbahet si diçka që ka të bëjë edhe me politikën, po edhe me diçka të vjetër që ngelet. Ndërsa, me shkas nga 97, është një moment kur mbyllet shkolla e fëmijëve, dhe sepse shpërthejnë kaosi, por aty pas taj koha, nga që është edhe film është bazuar mbi dy regjistra, mes dokumentarit dhe fictionit, që është fictionit është thriller më shumë, dhe ka një histori
që përfundon edhe në një trilluar, por që merr shkas nga realiteti patjetër. Po, po, absolutisht, po. Dhe në fund, le të themi, fundi s'po zbulojm, por që ka të bëj, le të themi, me faktin që këtyre fëmijëve ju mbyllë shkolla dhe pastaj mbas kaosit për motive të tjera që s'do i zbulojm do jetë në film. Dhe këtu ndërhyjn shumë gjëra, mes politikës, mes kriminalitetit dhe gjëra të tjera. Nuk është një, është një film që gjithsesi edhe pse flet për temën, sepse është 97, është një temë shumë delikate dhe po, merr shkas edhe nga kujtimet ose të paktën fillimisht kur kemi filluar me fol me Heraldin një vit e gjysmë më përpara, kemi bën një teaser, një provë në gushtin e kaluar. Le të themi se kemi bërë shumë kërkime, por nuk donim bënim një historiografi, le të themi, nuk donim bënim një reportazh. Jo, nuk është fillimi i dokumentarit. Dhe ishte bazoheshim, le të themi, ajo që dëshirojmë bënim është të mosha jonë, ne kemi qenë adoleshenë për ju, Heraldi ka qenë 9 vjeç, unë rreth 14 vjeç, që është mosha pak a shumë e këtyre, dhe donim bënim një diçka për fëmijë që edhe t'ja për shpresë, edhe në të kaos kanë botën e tyre të regoj diçka mbi fëmirin, sepse ne rikujtojmë fëmirin, ndërkohë që kemi bë filmin, kemi pyet veten se si mund përfundojmë, ca shok për fat keq, ca moshatar tonë kanë përfundu keq në të për ju. Kështu që, po nuk është një film fatalist, është një film që gjithsesi ka pozitivitetin edhe optimizmin brënda, pa tjetër në drejt fundit. Dhe dy risit kryesore të filmit janë, le të themi, ky stil dokumentari mes dokumentarit dhe fictionit, që si edhe për kinematografinë shqiptare, që ka të bëjë edhe me përdorjen me një lloj stili edhe recitime shumë gjëra brenda, por përdorimin e dialekteve për shembull. Okay. Që ti jetë sa më i vërtet, sa më i besueshëm dhe recitimi. Po le në fakt lasim edhe me ta. Faleminderit se doja ti pyesja në fakt dhe djem të është hera e parë që ju bëni një film? Për mua po është. Ju jeni student, nuk e di aktrimin sa e keni në jetën tuaj apo jo. Në jetën më thjesht dramat e shkollës maksimumi. Për filmin ishte një përvojë për herë të parë, me të drejtën. Ishte di një përvojë shumë e bukur, një fill, si fillim e nisa si loj, nuk e prisit, nuk, ishte jo, ka serioze përsa. Jo, nuk e prisit, jam e të vërtet. Pastaj filloj të këmë pëlqy. Aspirojnë për të bërë aktor djemët? Qëfar sënon, pas filmit, si ndihesh, tashme që kam baruar gjirimi? Për ide dhe ishte shumë e bukur, po ashtë pak ajo frika që do që loj dikun edhe Nuk i sigur dhe akoma. Po kush ta bëri ftesën? Në faktikisht janë të dy. Atëherë. Ti, Ervini është nipi, është djali i vllajt tim. Është nipi. Po, ne kam vëzhgu nga afër, normalisht e kemi shkruajtur edhe pak. Ka pas një rol të vështirë sepse do bënte atë personazhin e bardhë pozitiv, por që duhet pak duhet të jesh edhe i mirë në vetvete se ndryshe nuk den pak në kamerë kështu. Po nuk është kaq naiv, siç duket pak. Po Dionisin? Dionisi, edhe pse thotë që ka qenë si loj, tani do ta lej të flas, fale. Ja. Prapë se prapë ne na bëri përshtypje se ka qenë një tjetër, kur kemi bë teaserin ka qenë një fëmijë tjetër, një shumë tjetër. Na bëri përshtypje ngulmimi, domethënë ngulmoi një 2-3 ditë ngulmoi që të vinte, po su nuk kam kohë, po mos marroni, ha. Donte, po ishte lehtë për ju të futeshit në rol? Patët vështirësi? Si fillim, vështirësia në provat e para ka qenë shumë e madhe. Pastaj fillum duke e marr veten, duke na ndihmuar shumë. Edhe ishte u thjeshtu ma tepër, edhe na filloi më pas i herë nisëm si me mërzitje, pastaj filloi duke na pëlqy më atë, duke ardhur prova më tepër. Duke ngrënë. Po. do pyes pak zotin Ismet. Tani ftesa nga kush ju erdhi? Edhe kur pat skenarin u bindet më një herë, ju keni luajtur shumë filma. Në të të drejtën, do e dini që unë jam aktorë dhe ky është nga Lezhë. Babën e tij unë kam pas shok. Edhe vjen, ulet normalisht, dy djem dojnë me taku. Ulem taku me to, fillon, ishte edhe Heraldi, regjizori. Ladi i thije ma... ma i hapur. Ma ekspresive, ma... Si Ladi. I thëmë unë, Ladi, një gjoj, thashtë. Fillimisht të kishin atë problemin ekonomik. Do më thonë, do sigur po mërnin me lujt Kadri Roshin. Unë një aktor, kam arru shkollën, kam sa filma, por nuk jam në një... Edhe i thashën, hapon i quna, unë vetëm për një inisiativin që keni do t'ju një mojë. Do t'a vej talentin tim, gjithë po i shkërën të ujë.
Pa kërkesa të veçanta. Absolutisht, pa në i Leni Pazharit dhe thashe kam qenë drejtor në Pallat Kulturës, edhe puna parë që e thirrja në një me bërë një punë, sa lek janë. O këtër më shkam marrë rogën vetë, alatit, pra u hapen këto dhe thashe, do më thoni, që i dhejtë keni, që kuptohet, të kishin leta, jo me leta, si ku ndosha më tepra me atë, sidomos atë Eraldin me pashe, që regjizori, po kështë kënari kështë e bë, ma shpjegu në gjitha, më jetë thashe. Po, si u dukë roli kur e lexuat? Ishte i përshtatshëm? Shiko, roli që kam unë aty është roli i bukur. Por ka një mangësi. Unë bile Ladi më që e pash komplet filmin, thashën roli im ka meti qik batal. Batal e ke pashu kështë? Po, se që ku qëlloj? Që që ka dashë edhe nga dy gjera, dhe më thane, e donë të një përfundim këtë personaj, që kjo është, si thush, që jep rrugë ti me bavrashje, ke pashisht në njërën. No, së tregojmë gjitha dhe... I e në shila, i drejtim, që farë ndodhë në... Po, praktikisht është një që drejton fjet nga mrapa, e se në 2 sekundat se nuk që në ndërpres, dhe është një politikan, le të themi që ka një raport shumë të afërt me kriminalitetin. Dhe u dozon procesin. Po, po, le të themi, çdo gjë që bën ai e bën lidhje me kriminalitetin, përdor kriminalitetin, që nga se mos hymi flasim për politikë, tu se është pas dite. Edhe sa më pak politikë. Por ajo që un fakt nuk jam dakord se si Eraldi jemi shumë jemi dashuruar me rolin e tij, pastaj sidomos, e kupton? Në vërtetë njëri si tjetër, se nuk e cilësova, përveç falënderimit që do t'i bëj edhe një herë Ismeti dhe do ta lej të flasë edhe një herë. Do ta falenderoj për sepse pranoi, ne kemi bën një pagesë simbolike, po vetëm simbolike sepse nuk donte të pranonte, po ne ndiheshim faj. Po që nuk ka lidhje me punën e tij, sepse ndërsa nga ana tjetër risia e këtij filmi është sepse ne kemi punuar me një skenar të shkruajtur, por ka qenë më shumë kanavac, do të thotë që kemi pas qartë rolin e tij, rolin përgjithësi, e kupton, dhe kemi pas dialogje, skenat, e kupton, por e kemi bërë në fillim filmi është konceptuar që të mund dalim nga le të themi linja kryesore. Dhe në të vërtetë Ismeti ka qenë ai që ka ditë më pak përron, e kemi shpjeguar ditë për ditë njëri me tjetrin, sepse nuk donim që të bëheshin gjëra fikse. Për shembull, mund t'jap dy shembuj. Të dy kanë xhiruar me persona që nuk janë aktor, por që kanë qenë jetën e tyre të përditshme. Kemi xhiruar me një peshkatar në Shëngjin, në Kune, dhe me një fshatar, po aty afër, një fshat tjetër aty afër, dhe kemi ndal makinën, kemi ndal sepse kemi bërë shumë kërkime edhe më përpara, po edhe kemi xhiruar më shumë, por kemi marrë ato skena që na duheshin edhe për skenarin, edhe për atë që na interesonte ne. Vladimir, unë pas edhe disa titra. Janë të përkthyera fjalët të aktorëve, sepse ti patjetër synon edhe filmin të shkoj dhe ja, sepse aktualisht do të jetë në Festivalin Internacional të Filmit të Tiranës. Ndërkohë është edhe premiera është në kuadrin e TIFIT, Festivalit Filmit të Tiranës, por filmi shpresojmë shkojë në festivale të tjera, ne kemi aplikuar. Filmi nuk është më pronë jona, është tjetër kujt tjetër, sepse kanë paguar për postproduksionin për shumë gjëra të tjera, pavarësisht se është një film i vogël, s'ka pas fond, por ka pas një fond vogël që ndryshe zbohet. Të pyes pak zotin Isme, si ka qenë të punosh me një brez të rinj 14-15 vjeç që nuk janë ende aktor? Më tepër e rëndësishme është të them këtë se tash filmin do ta shohë njerëzit e do vlerësojnë të gjitha, po nga ajo që unë konstatova në fillim, vërtetova që këto djem nuk ishin boshë. Të dy djemë që këshin marë për sipër këthe. Pse? Kuptohet, unë e kam eksperiencës se si gjirohet filmi, se këshu planet që duhen, tjera tjera. Edhe i shikoja. Për shemë në qësë më bëja një batut, me të tjertë kemi bëja për shemë 2-3 plane. Këta, e shikoni një thije ma... Më lartë. Jo se unë po them që ato me cilë dhe kam gjiru, kanë qenë fantastik, pa përsëritshëm, po këto pa përtushëm. Më thoshin mu, a u lodhe profesor, më bëshin mu, jo, më së lodhe une. Do bëjmë edhe i plan këtu, e këtë batu do të thush edhe i herë këtu. Në ndjem me brumë.
Tash këta nuk mpyçin mua, po na kuptoja pse donin ata, sikur të bëhet montazhi. Ëh. Kenë mundsinë me nxjerr portretin, profilin e tjera dhe batutat dalin. A u lodhe profesorëve si lodha. Në sheshin e gjerimit ti thoshe unë s'ka lodhi. Dhe unë njeva të nashime këto. Djem, talentin do të të regojnë në rrugën që kanë marë. Vazhdim si se rrugën është gjatë. Por në beshi knaqën. Super. Kjo është, kjo ngel, kjo që ka thënë zoti Smeta, a keni përgjithjet? Lidhe me filmin është kjo. Shumë kanë gjiru për 97-ën, ky e jepat e atë shmenuri, por e kanë në zhjë në një mënyrë tjetër. Ashtu është. Po në i... Dhe ne me si presim të ashtu në faks. E përcjellet mesazhi shumë sak, shumë bukur kuptohet. Atëre, 24 shtator te Kinema Agimi, do tjetë premiere filmi në kuadrit e festivalit të TIFF. Po. Dhe unë ju uroj vërtet shumë suksese, sepse duket një prodhim tepër i veçantë. Unë ftoj edhe publikun Tiranës të vi ta shohë. Patjetër, i ftojmë të gjithë. Edhe pse ka shumë prenotime, po shpresojmë që do të vi. Ju uroj shumë suksese. Ju falenderoj për hapësirën që na dhatë. Faleminderit juve, suksese. Ju faleminderit. Do të ndalemi këtu, do të shihemi sërish nesër. Mirupafshim.